Jetë e re në të 70-tat. Ajo nuk e ëndërroi kurrë të kishte një shtëpi, por një dhuratë lamtumirë nga pronari i saj zemërgjerë ndryshoi jetën e saj për gjithmonë. Jane Sein kishte kaluar vite duke jetuar modeste në Melbourne, duke u zhvendosur mes shtëpive me qira që kurrë nuk i ngjanin plotësisht shtëpisë. Disa ishin shumë të zhurmshme, të tjerat shumë të ngushta. Por një të shtunë në mëngjes në vitin 1999, ndërsa ecte nëpër periferitë e qytetit të St. Albans, në veri perëndim të qendrës së Melbourne-it, ajo vuri re diçka që e bëri të ndalonte. Një shenjë e vogël e shkruar me dorë e ngjitur në rrethojën e një banese të vjetër prej dërrase për qira. Shtëpia nuk ishte diçka e veçantë sipas standardeve të shumicës. Një njësi me dy dhoma gjumi, me një lëndinë me copa dhe një kopsht të rritur. Dera e përparme mezi varej në menteshat e saja, por diçka u trazua brenda saj. Ndoshta ishte mënyra se si kopshti kapi rrezet e diellit ose qetësia e rrugës. Ndoshta ishte thjesht momenti i duhur. Ajo shkroi numrin dhe thirri atë pasdite. Një burrë i moshuar u përgjigj. Emri i tij ishte John Parrett. Qiraja, tha ai, ishte $200 në javë. Jane hezitoi. Kjo ishte e ulët edhe atëherë. "Ka ndonjë hile?" pyeti ajo. "Asnjë hile," u përgjigj John. "Më pëlqen t'i mbaj gjërat të thjeshta." Ajo e vizitoi të nesërmen. Johni e takoi jashtë njësisë. Ai ishte në të 60-tat e tij të hershme, fliste qetësisht me një prani të qetë dhe një shtrëngim duarsh të forta. Ata folën për vetëm 20 minuta. Dy ditë më vonë, Jane mori një telefonatë. "Je futur?" tha John. "Thjesht kujdesu për kopshtin." Jane u zhvendos një javë më vonë. Ndërsa shpaketonte pak sendet e saja, ajo hapi derën, rrëshqiste te xhami dhe doli në oborrin e pasëm. Barërat e këqija rrotulloheshin rreth shtretërve të luleve, toka e thatë dhe e plasaritur. Megjithatë, ajo buzëqeshi. Për herë të parë, pas vitesh, ajo ndjeu diçka afër paqes. Vitet kaluan shpejt, të shënuara jo nga ngjarje të mëdha, por nga një ritëm që Jane e dashuroi. Ajo kurrë nuk e humbi qiranë. $200 në para të thata futej në një zarf dhe lihej në kutinë postare, ashtu siç i kërkoi John. Qiraja nuk ndryshoi kurrë, asnjëherë, edhe pse tregu i banesave shpërtheu në të gjithë Melbourne-in, edhe pse fqinjët erdhën dhe shkuan, qiraja e Jane-it mbeti e njëjtë për më shumë se dy dekada. Çdo mëngjes fillonte në orën 3 të mëngjesit. Jane zgjohej qetësisht, vishte rrobat e saja të konsumuara të punës dhe shkonte në tregun Epping në verilindje të qytetit. Aty ajo punonte turne të gjata duke shitur fruta, lule ose mallra të paketuara në varësi të sezonit. Nuk ishte glamuroze, por i mbulonte faturat. Kthehej në shtëpi në fillim të pasditës, e lodhur por e kënaqur, dhe kopshti priste gjithmonë. Ajo mbolli livando, domate dhe majdanoz. Ajo i dha formë skajeve, hoqi barërat e këqija dhe ktheu tokën çdo fundjavë. Kopshti që dikur dukej i harruar tani lulëzonte me ngjyra dhe jetë. Jane nuk shoqërohej shumë, ajo mbante distancë, përshëndeste fqinjët, por rrallë dilte. Gëzimi i saj vinte nga shtëpia e saj, rutina dhe ajo hapësirë e vogël e gjelbër në oborrin e pasëm. Ajo kurrë nuk humbi një pagesë, kurrë nuk paraqiti një ankesë dhe kurrë nuk mendoi të largohej. Ajo mendonte shpesh për Johnin, megjithatë. Ai nuk vizitonte shpesh, por herë pas herë ai kalonte qetësisht për të kontrolluar ulluqet ose për të shkurtuar pemët përpara. "Si janë gjërat?" pyeste ai. "Akoma perfekte," përgjigjej ajo. Ajo që Jane kurrë nuk pyeti dhe që rrallë i shkonte në mendje ishte se çfarë do të ndodhte nëse diçka i ndodhte atij. John ishte qartësisht më i vjetër. Deri në vitin 2019 ai dukej më i ngadaltë. Ajo e dinte se ai kishte probleme shëndetësore, megjithëse ai kurrë nuk fliste shumë për këtë. Ajo shpresonte qetësisht se do të ishte në gjendje të qëndronte në njësi derisa të mos mund të jetonte dhe vetëm. Por në sfond, gjërat po ndryshonin. John Parrett nuk ishte thjesht një pronar. Në vitet e tija më të reja, ai kishte qenë farmacist në Melbourne. Një njeri i zgjuar me sy për biznes, ai kishte qenë gjithashtu një lojtar gjysmë profesionist i futbollit dhe më vonë një investitor i pasurive të paluajtshme. Ai kurrë nuk u martua, kurrë nuk pati fëmijë, por ngadalë dhe qetësisht kishte ndërtuar një pasuri përmes pasurive të paluajtshme dhe investimeve. Në vitet 1980, shëndeti i Johnit mori një kthesë të papritur. Ai u diagnostifikua me dështim të veshkave. Ishte një periudhë e vështirë që kërkonte dializë dhe qëndrime të gjata në spital. Pastaj erdhi mrekullia, një transplant veshke në Spitalin Mbretëror të Melburnit. Operacioni i shpëtoi jetën. Mjekët i thanë se veshka mund të zgjasë një dekadë, nëse do të ishte me fat. Ajo zgjati mbi 30 vjet. Ajo përvojë e ndryshoi atë, ai u bë një filantrop i qetë, duke dhuruar për spitale dhe kauza lokale nën radar. Por ai kurrë nuk humbi thjeshtësinë e tij, ai jetoi modest, nuk u mburr dhe nuk fliste për paratë e tij. Deri në vitin 2020, John ishte zhvendosur në një shtëpi pleqësh, duke luftuar me sëmundjen e Parkinsonit. Ai ishte në të 80-tat e tij, tani dhe e dinte se koha e tij ishte e kufizuar. Ai fillonte të rregullonte punët e tij. Një ditë, ai kërkoi infermierës t'i sillte avokatin e tij. Pastaj ai kërkoi numrin e Xhenit. Ishte një pasdite e zakonshme kur ra telefoni i Xhenit. Zëri në anën tjetër ishte i njohur, megjithëse më i ngadalshëm dhe më i ngjirur se sa e mbante mend. Jane, jam John, tha ai. O, përshëndetje John, si je? Kishte një pauzë, pastaj erdhën fjalët që ajo nuk i priste. Unë kam avokatin tim këtu me mua. A mund t'i japish atij emrin tënd të plotë, të lutem? Jane hezitoi. Pse? Sepse John, tha butësisht, po të lë ty banesën. Ajo qëndroi e ngrirë në kuzhinën e saj në Shën Albins, duke mbajtur telefonin në njërën dorë dhe sfungjerin në tjetrën. Po bën çfarë? Dua ta kesh ti, ke qenë një qiramarrëse e mirë, gjithmonë pagove në kohë, u kujdese për vendin, është e jotja. Jane nuk dinte çfarë të thoshte, biseda ishte e shkurtër, praktike. Ajo e mbylli telefonin në huti, duke shikuar kopshtin që kishte kultivuar për 22 vjet. Kopshti që tani ishte i saj. Ajo u ul dhe u përpoq të përpunonte atë që sapo kishte ndodhur. Ishte shaka? Ishte një gabim? Por nuk ishte. Brenda ditësh ajo ishte në kontakt me avokatin. Dokumentet u hartuan. Emri i Xhenit u shtua si pronare ligjore e pronës. Unë ende mendoj ndonjëherë a ndodhi vërtet kjo, i tha ajo më vonë gazetarëve. Por kishte ndodhur. Pas një jete të tërë me qira, buxhetim dhe punë, Jane Sane tani zotëronte shtëpinë e saj dhe ajo nuk kishte paguar asnjë qindarkë më shumë se qiranë e saj javore. Jo shumë kohë pas asaj thirrjeje, John Parrett ndërroi jetë në shtator të vitit 2020. Ai ishte 86 vjeç. Jane qau qetësisht kur dëgjoi lajmin. Ajo nuk e kishte ditur se do të ishte biseda e tyre e fundit. Ajo doli jashtë, u ul në stol në kopsht dhe pëshpëriti. Faleminderit John. Por Jane nuk ishte e vetmja jeta e së cilës kishte ndryshuar për shkak të tij. Ndërsa lajmi i vdekjes së tij u përhap, u përhapën edhe detajet e saja që ai kishte bërë. John kishte dhuruar 19.6 milion dollar, pothuajse të gjithë pasurinë e tij për departamentin e nefrologjisë në Spitalin Mbretëror të Melburnit, i njëjti vend që i kishte dhënë atij një shans të dytë gjithë ato vite më parë. Doktorët dhe stafi mbetën të shtangur. Fjalët pothuajse kurrë nuk mund të përshkruajnë sa i vetëmohues dhe jashtëzakonisht bujar është John Parrett, tha profesor Nigel Tussam nga spitali. Është thjesht mahnitëse. Dhurimi i Johnit ishte lënia e trashëgimisë më e madhe e vetme që departamenti kishte marrë ndonjëherë. Do të financonte kërkime, trajtim dhe mbështetje për pacientë të panumërt në vitet që do të vinin. Ai transplanti i veshkës zgjati 30 e ca vjet, tha Tuskin, dhe ai ishte ende duke funksionuar kur ai ndërroi jetë. Kjo ishte një dhuratë shpëtimtare dhe qartësisht ai kurrë nuk e harroi atë. Dhurata e tij nuk ishte për trashëgimi, nuk ishte për njohje, ishte thjesht mirënjohje për një jetë të zgjatur, për kujdesin që mori, për mundësinë për të dhënë diçka në këmbim. Në fillim të vitit 2021, Jane më në fund doli në pension. Ajo nuk zgjohej më në orën 3 të mëngjesit për të punuar në tezgat në tregun Epping. Ditët e saj ishin më të ngadalta tani. Duart e saja dikur të konsumuara nga puna, përdoren për të shkurtuar shkurret dhe për të mbjellë lule. Çdo mëngjes ajo del në kopsht, në të njëjtin kopsht që ajo e rregulloi për më shumë se dy dekada. E njëjta tokë tani është e saj. E falenderoj ende, çdo ditë të jetës sime, tha Jane në një intervistë. Thjesht privatisht them faleminderit John. Shtëpia në Shën Albins nuk kishte ndryshuar shumë, por për Jane ishte gjithçka. Ajo nuk e shihte veten si me fat. Ajo e shihte veten si të bekuar. Ajo kishte punuar shumë, kishte jetuar qetësisht dhe priste pak. Dhe në këmbim dikush e vuri re. Dikush zgjodhi të jepte diçka në këmbim. Jo sepse duhej, por sepse donte. Sot Spitali Mbretëror i Melburnit vazhdon të përfitojë nga dhurata e Xhonit. Historia e tij ndahet me stafit, jo vetëm si një dhurim që theu rekorde, por si një kujtesë e asaj që mund të bëjë mirësia dhe një kopsht të qetë në Shën Albins. Një grua ujiti livandon e saj dhe buzëqesh. Ajo kurrë nuk kërkoi më shumë, por iu dha më shumë se sa kishte ëndërruar ndonjëherë. Çfarë do të kishit bërë nëse do të ishit në vendin e Xhejnit? A do ta kishit të besuar atë të telefonatë? Dhe a mendoni se akti i mirësisë i Xhonit është diçka që shohim mjaft në botën e sotme? Na tregoni mendimet tuaja në komente më poshtë.